Të rinjt që duan të marrin patent shoferi do të duhet të paguajnë 8.500 denar më shumë ose 35% më shumë. Autoshkollat e kanë rritur çmimin e trajnimit, kështu që për kategorinë B nga 24.500 denar sa ishte tani arrin 33.000 denar. Nga autoshkollat që i kontaktuam thonë se duhet të merrnin këtë hap për shkak të rritjes së shpenzimeve, pasi çmimi nuk ishte ndryshuar për 10 vjet. Penite se pokačeni od 1.11, a ne se pokačeni već 10 godina, ogromno инфлацията, живото стана по-скъп, не се не можеше вече да издържи с тия цени и грубо некъде около, колкото ми повидели денари сте покачени цените от 24.500 на 33. Punët, licencat dhe mbikëqyrja mbi autoshkollat janë në kompetencë të Ministrisë së Punëve të Brendshme, por vendimin për rritjen e çmimeve e morën të gjithë pronarët e autoshkollave një zëri në një takim. Para 15 vjetësh ishte vendosur çmimi minimal nga shteti prej 19.300 denar, pas 10 vjetësh u rrit në 24.500 e tani arrin 33.000 denar. Сме регулирани от най-ниска цена добитна пред 15 години от държавата, после това сами си изголемувахме, защото вече не може да се издържи. Друго беше пред 15 години, друго беше пред 10 години, нафтата се качи, продуците с големия и това. Ministria e Punëve të Brendshme për Televizionin 21 thotë se ekziston një rregullore që përcakton çmimin minimal miratuar në vitin 2016 dhe që nga atëherë nuk është ndryshuar. Në çmim përfshihet 20 orë mësim teorik që tani kushton 4.500 denar dhe 36 orë motopraktik që tani kushtojnë 28.500 denar. Përveç kësaj, shoferët e ardhshëm duhet të paguajnë 1.500 denar për përdorimin e automjetit të autoshkollës për provimin e pjesës së parë dhe të dytë praktike. Një orë shtesë për vozitje kushton 1.000 denar. Këtyre shpenzimeve i shtohet edhe vërtetimi mjekësor për 1.200 denarësh, poligoni dhe vozitja në qytet kushtojnë secila mbi 2.000 denar dhe shpenzimet rriten në varësi të numrit të tentativave të dështuara të kandidatëve.